Kryetar e kësaj partie është bashkëshorti i Zotit Meta dhe themelues e kësaj partie. I avantazhuar dhe i privilegjuar. Me thënë drejtë, i avantazhuar dhe i privilegjuar. I privilegjuar për një arsye sepse kam ndar llogorin e lësisë që ditën e parë me zonjën Kryemalli, jo vetëm në pikpamje politike, po edhe në pikpamje organizative, sepse pjesa organizative e një partie është një pjesë shumë e vështirë dhe ka qenë një pranie e saj dhe mbështetja e saj ka qenë e pazëvendësueshme, qoftë përse e takon energjive dhe kreativitetit, ndërsa në pikpamje politike, eksperienca shumë e gjatë e Monika Kryemalli ka qenë një tjetër plus. Sot në pozicionin e zëvendës kryetarit, unë vërtet kam një favor më shumë. Do në çdo rast tjetër, po e them pa i prishur qefin asnjë nga kolegëve të LSI-s, cilët vërtet i dua me shpirt dhe është e ditur që LSI unë njerëzit vërtet i dua, po i dua shumë, me thënë drejtë, nganjëherë jam akuzuar se përpiqem mos të shoh as të metat vetëm pikërisht për kësaj për shkak se edopsie, por e them me bindje plot që asnjëri prej tyre nuk do të ishte zëvendës kryetar në lartësinë e Monika Kryemallit. Zoti Vasili, kush i merr vendimet lëvizjes së LSI-s për integrim?